Mund t'i... Profesor, duat ju... Jo keni studuar disidencën e shkrimtarëve, po dhe disidencën përgjithësi dhe sot në Shqipëri, bëhet një diskutim relativisht i amullt, pak i zbetbile për komunizmin përgjithësi, për disidencën përgjithësi. Unë pata shpresuar që 30 vjetë do të kishte qenë një distancë e shëndetshme e mjaftueshme që shqiptarët ishin ulë një ditë, natyrisht jo shqiptarët e zakonshëm, po elita kulturore, Akademia e Shkencave, historianët, për ta trajtuar në mënyrë jo emocionale, jo psikopatike, obsesive atë që ka ndodhur. Ktu më del një pyetje jo direkte, por më del gjithsesi një pyetje. Ka një shqetësim sot, diskutohet profesor shumë gjërë që regjimi ishte i poshtër. Por duke shfrytzuar regjimin, ishte i poshtër dhe gjysma e shqiptarit për gjysmën tjetër. E cila është një akuzë shumë e rëndë për sjelljen njerëzore të shqiptarëve në komunizëm. Shiko, sjelljet e njerëzve në regjimet e robëris, paliris, janë të tilla që kryojnë deformimet të mëdha. Gjermania është një vend i jashtëzakonshëm. Kur themi ka fuqi ata gjitha gjenitë mendimit, të letërsisë, të muzikës, e vend që po të përmendesh figura nuk mbaron. Si ka mundësi që kjo shoqëri gjermane, edhe ata që ishin aristokrat, e që mund të kishin qenë kryetar bashkie, për shembull në Vjenë, vjen dhe veshin rrobën e Hitlerit dhe fillojnë për shtaten, adoptohen me këtë regjim dhe i shërbejnë atij regjimit. Në njërë, le dhe në mënyrë kriminale. Pra, nuk është sistemet të tila që janë tiranike, pse që bëjë, kryoj një magji me njerëzit, edhe herë pas ata i përvecojnë, i shtypin do njerë, i deformojnë do njerë, i nxjerin nga vetja e tyre. Kjo për fatë keqë, nuk është, se kështë ndodhe me fa, edhe shoqëria e lartë italiane e pranoj Duqen, që ishte, tani e thonë, kja i ka qenë gati si një Karagjoz në politike, në tjera, por aje sundoj Italinë për një periodë shumë të gjatë, një mënyrë në tia, me kryoj një ideologie, kryoj një, zakonisht në zisin ato të i koshienca njërezore, impulset negative, edhe pasaj ato shpërthejnë dhe bëhen si flama, kapin si pandemisë, si epidemi, kapin gjithë shoqërinë, dhe përgjithsisht e dehin atë, edhe kryojnë një shoqërit deformuar. Më vonë, shoqërit e mbledhin vete, dhe shikojnë që ajo ka qenë një dëmir shumë i madhë. Mi po, ato paguhen pas të e. Janë larë, nështë, darë i kja, janë larë në kjerë dhe me gjakë, këto, ka qenë këthesat, ka qenë të varash da shumë. Por, si që ndodhë, për shumët, kishe një shtraus i erdi dikur në Shqipëri, a i kishe qenë oficer nazist, bile avjetor. Ndryshoj, u be ekonomist, filletje, u be nga politikanë më ndën Gjerman. A i, qëfar do ishte a i në kone regjimit? Pra, në njëherë, shoqërit, kohrat, kryojnë të tila kushte që njeriu cilën alternativ tjetër.